Këtu nga Peja, i bashkë Kosovare, punon në KFOR, 25 vjetë. Pak e problem në shqip, unë e falë edhe boshnjikisht, edhe ti. E po boshnjake, po boshnjake. Unë e punon në kuzhinë italianëve, e menza. Një pagesë? E pagesë 800, 800, 800. Jo, nuk ka e martuar, më e pa martuar. Mu s'ka problem me martu, unë e pak me zgill. A këshyrë ma shumë të gjithë. Pa, shumë me zgill, kush është bukur, kush është mirë, kush e. Këtu nga Peja, i bashkë Kosovare, punon në KFOR, 25 vjetë. Okej. Ju jeni kosovare E, apo? po, kosovare e A në. jetoni jashtë dikon? Jeton jashtë në po, jashtë po, a unë me motrën këtu. Se duket pak gjuhën shqipe me probleme flisni. Po, pak e problem në shqip, unë e falë edhe boshnjikisht, edhe ti. E, po, boshnjake, po, boshnjake. Roma, pra, se s'po s'po E, Hiq më stani, si gjuhën i din, është në shumë mirë, shumë respektoni. Na kemi ushtria edhe KFOR-it, edhe kretë persona. Për nacionalitet nuk është problem, shumë është e mirë. A e di ke që jeni boshnjake këtu në Kosovë, a ju kanë trajtu mirë? Po, mirë, me boshnjake, me tjetë, me kretë, me boshnjake, me shqiptare, me krejt popullit e personalve. Ju thatë që po punoni në KFOR. Në unë e punon në kuzhinë italianëve, Menza. Okej. Menza Village Italia. Si po shkon puna? Mirë, shumë mirë. Sa të jem pushim, ali shumë mirë. A flisni ju në italisht? Italisht jo. Jo. Na vetëm shqip flasim se kemi audiencën më të madhe. Ani, hiq mos tani, hiq. Po thonë gjuhën italiane flisni apo? Po, edhe gjuhën italiane flisim në shumë është e mirë, edhe tjetër gjuhën. Si gjuhën i din, është e mirë. A tregon që sa vite punon këtu në KFOR? Ke thënë, da 2000, 2000, 2000, 2000. Sa keni pagesë? E pagesën normal, roga normal. Sa është rroga për shembull kjo? Afërsisht. 800, 800, 800 euro. A keni pushim? Po, kemi pushim, e sot mora me pushim dhe me vizitu kontrol. Unë e patëm guri veshkëve, patëm operacion, Shkup, e tash e temi të Shkëlzen e Lezaj. Ah, shpresojmë të jetë kaluse kjo gjendja juaj. E shëndetit. Po, shumë është e problem me veshka, guri, dihere patëm operacioni. Më tregon bashkëshortin? Jo, nuk kam e martuar, më e pa martuar. Ah, jeni pa martuar. Ai, ja. Jeni single? Single, single. Jam Po single. jetoni? Pe, bashkë në pe, te Bill Clintoni, a dini ku është banet soliteri, ku është? Me familja apo? Po, me motrën tem. A kjo është motra? Po, motra, motra. A më tregon sot? A është ma mirë me qenë ma rehat single? Pa u martuar? Po, për mu s'ka problem me martu, veç nuk e di në çfarë përsa, veç sot nuk e di çfarë persona me mor. Nuk i beson shumë njerëzve? A i beson shumë njerëzve? Po, beson, po, unë e më beson, veç unë e pak me zgill. A këshyrë ma shumë të gjithë. Pa, shumë me zgill, kush është bukur, kush është mirë, kush e punon, Kush është punëtor? Kush është punëtore, kush është mirë persona, qështu. A ti shpengu nëse bashkëshorti yt ishim varë pi teje, mos e punu, ti me mbajt bashkëshortin? Pa, s'ka problem, na ju dhe mi dyjat, dyjat, edhe unë me punu, edhe dhe me punu edhe burri jam, ali për shembull unë jam single. Po, ma një, a ke dashur ndonjëherë dikon? Pa, ka ere po, simpatia, ka ere. Pa shumë simpatia. Po, kemi shumë simpatia, veç qështu, ali shumë është e mirë. Okej. Po që s'ka mujt mu realizua, Pa, nuk u më realizu me. Asnjëherë s'ke pasur dikon gjatë përveç Ja, jo, veç simpatia që është ali jo kërkush. Sot sa i pishman që si me dikon. Pa, ka here mi pishman, ka here jo. Se si bje pishman, jo, për shumë, ma mirë, ma shlirë që rinë. Pa, nuk është e mirë me ri bash vetëm, ali është mirë, ka here mirë. Tash, këqirim ko në thake, unë e shumë e mërtu, veç tash këqirim, këqirim. A më përshëndet shumë.